Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë dhe fushat të cila ajo i mbulon. Do të flasim për shumë gjëra, do të flasim për cilësinë e derivatëve të naftës, për trupat inspektuese, për brezovicën, për ligjin për investime strategjike. Do të flasim edhe për numrin e bizneseve që po shuhen dhe po regjistrohen, barrierat tregtore, marka tregtore dhe shumë gjëra tjera të mos ti përmendi me rend. Për këtë arsye, Misafir i sontëm është eftuara pra njeriu numër 1 në këtë ministri, Ministra e Tregtisë dhe Industrisë, Hikmete Bajrami. Mirëmbrëma, Ministre, faleminderit që gjithë të kodë vini në emisionin Impuls pas një viti. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Pyetja e parë, pasi këtu disa vetëm i kemi përfolur para një viti, por prapë do t'ju pyes sepse të shumë se çka keni bë. Ligji për investime strategjike. Na thoni pak pika shkurta për këtë ligj. Tanë qysh në fillim të mandatit e kam shpjeguar disa herë, qysh në fillim të mandatit ne kemi bërë një analizë për të pasë se çka në fakt po ofrojnë vendet e rajonit në krahasim me Kosovën për tërhequr investimet e huja direkte. Kem pa pakot e incentivave dhe politikat fiskale, zonat ekonomike dhe gjithçka tjetër dhe gjithashtu kem shqyrtu legislacionin e këtyre vendeve. Ne kemë vrejtë se të gjitha vendet të rajonit, por edhe një pjesë e vendeve të BE-s, si që janë Kroacia dhe vendet e tjera, e kanë mundësin, e kanë bazën ligjore për të negociuar drejt për drejt me investitor. Ju e dini që procesi i privatizimit është një proces i pak, do thësha, i komplikum në Kosovë, dhe për shkak të historisë tonë të vëndshme, do më thonë, për shkak të një tranzicioni kërkesave fiktive që vinë nga Serbia dhe sërbë të cilët ndoshta maherët kanë jetu në Kosovë dhe i kanë menagju këtë ndërmarja dhe gjatë viteve 90 gjatë kohës e okupimit dhe nisot si institucionet detyruhemi që të shqyrtojmë të gjitha këto ankesa. Kemi pasur një proces të komplikum dhe të nga dalshem të privatizimit, në ndërku që kemi pasur raste kur për gjatë procesit të privatizimit ne nuk kemi pasur dhe të shaj interesim të kompanive serioze dhe kredibile për shkak se atyre ju kanë pengu procedurat e zgjatura. E kemë vrejt që vendet tona fëqinje negociojnë drejt për drejt me investitorë strategjik. E kanë të regullume në format e ndryshme, disa prej qeverive dhe më thonë diskutojnë drejt për drejt dhe ofrojnë kushte shumë specifike, kur është fjalat e kompanit serioze, disa të tjera kanë për mes marveshjeve për investime strategjike të cilat i kalojnë për parlamentet e tyre. Dhe ne për shkak edhe të kompleksitetit dhe të pronës shoqërore është dashur që të krijojmë një ligj të tillë në mënyrë që të krijojmë bazën ligjore. Tani ligji është vetëm për investime strategjike që nënkupton për investime shumë të mëdha. Minimumi i një projekti për të konsideruar projekt strategjik është 10 milion euro. Për shembull, që të investosh në bujqësi, minimumi duhet me qenë 10 milion euro për pas kriterëve tjera që janë punësimi, transferi teknologjisë, know-how e tjera, në mënyrë që të kualifikuar si investitor strategjik për të negociu mandej drejt për drejt me ekipin ndërministruar, që është një ekip prej 9 vetave, ministrat e ministrive të ndryshme, ministri planifikimit hapsinor, ministri për komunitete, dhe më thonë një ministr nga radhët e komuniteteve, avokati shtetit e kështu me radhë, duke përfshit gjitha këtërt komuna, kryetari komunës, në ku potencialisht do të zhvillohet projekti. Në turizëm, për shembull, minimumi është 30 milion, e kështu me radhë. Në turizëm 30 milion. 30 milion. Do më thanë janë sektor të ndryshëm, të grupum, dhe kemi shifra prej 10 milion, 20 milion edhe 30 milion. Janë të ndara në kategori. Është për kompani shumë serioze, për kompani të cilat e kanë edhe bazën financiare, që nën kuptan që ne nuk do të hapim negociata vetëm me kompani të cilat kanë një plan biznesit mirë, por nuk e kanë bazën financiare për ta realizuar atë projekt. A duhet edhe ato kompani të mos janë shumë ndonjë fiktive, të kontrollohen, të dihet kush janë, sepse është diskutuar shumë se a mund të ketë korrupsion në këtë. Ligji parashë të gjitha hapat për të kualifikuar si kompani. Para së gjithash, agjencioni Kiesa, i mbështetur nga një grup ekspertash, duhet e kanë për detyrë që faktikisht të bëjnë hulumtimin rreth kompanisë, që qojnë pasqyrat e auditume ndërkombëtarisht për 3 vitet e fundit të asaj kompanie. Nëse kompania është regjistru me qëllim të realizimit të ati projekti, kërkuhen pasqyrat e auditume të kompanisë OM,
kërkohet, domethënë, evidencë e mjaftueshme që kompania ka bazë financiare për ta realizuar projektin, dhe gjithashtu ka kriteret që nga nënshkrimi i kontratës, për shembull, 6 muaj është afati për fillimin e nisjes së investimeve. Që nën kupton që me të vërtetë ky ligj është bërë për kompani kredibile, të cilët me një farë forme kanë dhënë mendjen që të investojnë dhe nuk janë duke ardhur me provu, do të thosh, afatin nën Kosovë. Ne sigurisht që nuk do të kemi një numër shumë të madh të projekteve për shkak të këtyre kriterave shumë rigoroze. Do të thosha që transparenca është e ngritur për shkak se aplikacioni kalon në Kiesa, është grupi operacional i ekspertave, kalon te komiteti ndërministror i cili mandej rekomandon qeverisë. Qeveria në qoftë se bëhet fjalë për pronë e cila është në administrimin e agjencionit për privatizim, kërkon prej parlamentit që kjo pronë të kaloj për në interes për realizim të projektit edhe shpronësohet sipas procedurave për listë të shpronësimit. Në cilën fazë është zbatimi i këtij ligji? Ligji siç e dini ka zgjat pak. Edhe procedurat e, domethënë, e dërgimit të tij nga lista serbe në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese përfundimisht e dha faktikisht verdiktin e saj se ligji nuk prek interesat vitale të asnjë komuniteti dhe nuk është në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Ne kemi 60 ditë, ligji ka hyrë në fuqi para 3 ditëve. I kemi 60 ditë si Ministri i Tregtisë dhe Industrisë për domethënë për pilimin e legjislacionit sekondar ose akteve administrative, uzimeve administrative. Kemi formuar 4 grupe punuese me përfaqësues nga të gjitha institucionet, të gjitha ministrit, edhe besoj që nga java tjetër do të fillojmë me përpilimin e uzimeve administrative. Gjithashtu na është premtuar edhe eksperiencë nga donatorë të ndryshëm që do të japin, domethënë, inputet e tyre në përpilimin e legjislacionit sekondar. Janë disa çështje në ligj që janë mbetur të rregullohen me legjislacion. Kthehemi tek një kthehemi tek një çështje tjetër, si është situata me barrierat tregtore me shtetet e Qin. Sa kanë përparuar në eliminimin e barrierave tregtore kur e dim se para një viti ka pas probleme jo me Shqipëri, jo me Serbi, jo me gjithashtu. Ku jemi sot? Ka pas barriera, kompanitë tona kanë pas barriera. Barriera kryesore, do thosha, e kompanive vendore, qoftë për penetru në tregjet vendore ose në ato ndërkombëtare, është ato duhet të kenë strategji në mënyrë që produktet e tyre të kenë kualitative dhe të jenë konkurrente. Do të thonë shpesh herë barierë mund të konsideruat edhe mos aftësia e një ndërmarrje për të konkurruar në një treg të jashtëm ose qoftë në një treg të branshëm. Po ka pasur barriera të ndryshme që i kemi pasur, i kemi adresuar të gjitha vitin e kaluar, kemi pas rastin e, domethënë, e eksportit të barnave në Shqipëri. Ju e dini, Shqipëria ka ndryshuar dhe ligjin pas takimeve që i kemi pas në nivelet më të larta dhe sot kompania vendore e Kosovës, domethënë, eksporton në tregun shqiptar. Po, është rasti i tre formit, për arsye se aty kemi qenë shumë kemgulse dhe kemi qenë para vendimit për masa reciprocitetit. Dhe në fakt në takimet që i kemi pas, e kemi bërë të qartë se në qoftë se kjo pengesë nuk hiqet, ka qenë një kërkesë, do thosha, e pa justifikueshme për shkak se ata kanë kërkuar nga kompania kosovare që të regjistrojë barnat në tregun e BE-s, në një vend të BE-s, në mënyrë që të mund të eksportojë. Si është situata sot? Edhe na ju kemi treguar që në qoftë se tjerë përveç jo kompanisë ka ndonjë problem apo jo. Në vitin e kaluar gjithashtu kemi zgjidhur edhe barriera të tjera, kanë qenë çmimet referente për çokoladën, kanë qenë kuotat për verën, kanë qenë kuotat për rushin, të gjitha këtu i kemi zgjidhur. Është një problem, një çështje e ngritur nga një kompani vendore me rreth kritereve për eksportin e miellit. Shqipëria ka të rregullume, domethënë mënyrë rregullore të vetën. Kompania vendore ka sjell fakte që në fakt një miell i kualitetit më dobët se sa kërkohet nga kompania vendore e Kosovës atje është në treg. Dhe ne kemi ngrit këtë çështje tek ministria përkatë se atje ata po merren me shqyrtimin e çështjes. Tani, domethënë, standardet e kualitetit se çfarë një treg dëshiron të konsumojë vendos vetë ai vend, nuk është që mirë, po nëse është diçka të cilën ata e kanë vënë karshi Kosovës, por nuk e kanë, domethënë, në raport me asnjë vend tjetër, atëherë definitivisht se ne do të ndërhyjmë. Mirë, po prapse prap po e them që standardin se çfarë kualiteti një vend të konsumojë pak a shumë është në mëvecina atij vendi, nuk është barrierë. Kompanitë dhe mund të ankohen, ajo që farë unë mund të them është që edhe kemi bë thirrjen, gjitha konferencat ju e dinit që na jemi shumë aktiv
në dialog me biznesin që ato të sjellin të dokumentuara. Në qoftë se ju kërkohet një dokument, ne duhet ta dim cili është ai dokument të cilin, domethënë, tash para dy ditëve ka marrë një lëndë nga kompania Gruda, që është prodhuese e mjaltit diku në Dukagjen atje, edhe kanë problem, domethënë, eksportin e dyllit të mjaltit dhe produkteve të mjaltit në Kroaci dhe ne shumë kemi bë analizën departamentin e tregtisë shumë shpejt, javën tjetër do ju dërgojmë letër autoriteteve kroate për të pasur sepse marrëveshja e stabilizim asociimit në fakt sipas interpretimit ton e thotë që na kemi të drejtë ta eksportojmë, kurse ata thonë që kompania jon dhe vendi ju nuk gjendet në një listë vendeve prej cilave ato e kanë të lejuar importin e produkteve të tilla. Me Serbin, ju e dini që kemi marrë masa reciprociteti kur ka qenë çështja e certifikatave ADR. Tash reciprociteti është që ta qetë një kusht të panevojshëm, i cili në fakt nuk është pjesë e marrëveshjeve të lira tregtare që ne i kemi, është në kundërshtim me marrëveshjet tregtare dhe ne i marrim të njëjtat masa. Në momentin kur këto gjëra i kemi të argumentuar, ne marrim masa. Jemi me Shqipërinë, ju e dini që kemi një sër marrëveshjesh të nënshkruara gjatë takimeve të përbashkëta të dy qeverive, janë duke u zbatuar, besoni që janë duke u zbatuar, ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Ministrinë përkatëse. Krejt që ka na duhet, kur kompanit tona kanë barjera të tila, na duhet dokumentimi dhe ne me njëherë. Me thonë, nuk është që çështjet me Shqipërinë kem nevojë të ngrisim në komitetet e ceftas ose diçka faktikisht këtu në mënyrë bilaterale. Pe i boni vetë, po. Komunikoj me ministren. I kem edhe ekipet, do me thonë, që janë për zbatimin e marveshjeve, grupet punuse të përbashta, të cilat takohen në bazat të regullta, do të thësha pranda vitit për stimulu bashkëpunimin. Para se të kalojmë se çysh po funksionon Këshilli Kombëtar dhe cilat ministri ka ngecur, Brezovica. Njëherë dështoj, pastaj çka ndodhet, çka po bëhet tash? Ne Brezovica ju e dini që nuk është realizuar për shkak se investitori nuk ka arritur të mobilizojë fondet e caktuara. E kemë rastin e parë që në Kosovë nga institucionet e qeverisë së Republikës Kosovës ekzekutohet një garancion bankar prej 500.000 eurove. Që besoj që është një mësim i mirë për gjithë investitorë tjerë të cilët ndoshta në format ndryshme dëshirojnë me e provu fatin Kosovë. Kështu që duhet, dhe më thonë, këto tentativat e tila kanë konsekuenca. Ne momentalisht si Ministri e Tregtisë dhe Industrisë po punojmë që të paraqesim para kryeministrit dhe qeverisë scenariot e mundshme për realizimin e projektit të Brezovicës. Kemi ndihmë edhe nga një projekt i USAID-it i cili drejt për drejt po e ndihmon Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Besoj që shumë shpejt na afat dikun prej, mos të them, ndoshta një muje, se pak ma tepër, ne do prezentojmë para kryeministrit Mustafa edhe kabinetit qeveritar scenariot e mundshme për rifillimin e projektit të Brezovicës. Normalisht njëri prej opsioneve do të jetë ligji për investime strategjike, po të shohim janë edhe forma e konkurimit të drejt për drejt, partneriteti publik-private, kështu me radhë, dhe shohim se si mund të realizojmë këtë projekt. Qysh po funksionon Këshilli Kombëtar për Zhvillim Ekonomik dhe cilat ministri ka ngjecur apo performuar, si që po e thojnë tash me këtë rejnë, si pas raportit Bankës Botërore? Tani Këshilli Kombëtar për Zhvillim Ekonomik si platforma ma e lartë e komunikimit në mes të, dhe më thonë, institucioneve publike, vetë kryeministrit Mustafa, sepse a i kryeson këtë këshillë, ndërsa unë e koordinoj. Ministria ju në është koordinatorë dhe në kuadër të saj ka, dhe më thonë, ka sekretariatin dhe organizon të gjitha takimit edhe në fakt merët me për cilën e zbatimit të dëtyrave. Si situata? Këshilli po funksionon shumë mirë. Në fakt, këshillin të kalumen ka qenë, do të thosha, një forum ku ministritë ndryshme sipas asaj që na kemi pa dhe nëpër media po dhe në proces verbale janë ulë dhe kanë raportuar për ligjet, për rregulloret, për gjithçka tjetër që ata kanë aprovuar. Ne sot nuk mbajmë mbledhje të Këshillit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik nëse nuk kemi çështje të identifikuara si problematike në ambientin e biznesit, qoftë nga vet institucionet, qoftë nga partnerët e biznesit, asociacionet. Ju e dini se i kemi të prezantuara të gjitha grupet përfaqësuese të komunitetit të biznesit aty duke përfshirë Odën Amerikane, Odën Gjermane, Odën Ekonomike të Kosovës, normalisht që është partneri kryesor, Alianca Kosovare e Biznesit, e kemi Forumin Ekonomik të Gruzë dhe gjithë këta aktër janë të përfaqësuar aty Këshillin e Investitorëve Evropian. Ne faktikisht ju bëjmë thirrje aty ne që një muaj para caktimit, ne caktojmë çdo mbledhje të Këshillit, datat tentative, një muaj përpara ata pyeten që të caktojnë temat për të diskutuar në mbledhjet e rast. Po gjithashtu
ne kemi edhe mekanizmin e përcjelljes apo të follow-upit për të pasur çështjet që ngrit herën e kaluar sa kanë pasur progres. Ne ngrisim ato çështje të ndryshme, por në kuadër të Këshillit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik kemi formuar task force-at. Po. Për, domethënë, përmirësimin e indikatorëve që mat banka botërore sipas raportit të biznes. Kush o keq e kush nuk o keq. Në dy vitet e fundit ne kemi pasur mjaft progres, domethënë kemi pasur progres. Tash duhet ta kuptojmë që Kosova ka ardhur në një stad të reformave, ku reformat janë të vështira, domethënë. Kush nuk po mund bë reformë. Ka qenë shumë lehtë. Në fakt të gjithë janë të angazhuar me bë reforma, po ministre, disa kush nuk o mirë. Disa reforma të cilat unë po kërkoj për shembull se pse ju jeni një lloj ministrie që duhet ti monitoroni të gjithë për më orë detin. Jo, ajo çfarë po them, banka botërore në mënyrën se si mat indikatorët. Si ka dalë? Është përmes, domethënë, përmes pyetësorëve. Po, edhe përmes pyetjeve që ju bën komunitetit të biznesit për të pasur si po performon komuniteti i biznesit ministri. Drejtësia si po performon për shembull cilla ku janë ankesat më të mëdha për shembull ku janë ne domethënë sipas indikatorëve renditemi sipas Bankës Botërore renditemi në pozitën e 60 prej 180 vendeve. Është një progres jashtëzakonisht i mirë sepse hym në kategorinë e vendeve që kanë ambientin e biznesit më të mirë. Domethënë ato ndahen banka botënore i ndan vendet për nga ambienti i biznesit në tri kategori dhe Kosova bën pjesë në kategorinë që ka relativisht një ambient biznesit më të mirë. Të fillimi i biznesit ne jemi në pozitën e 13 në botë, në rang botëror të fillimit. Domethënë nuk ka procedura. Imagjinoni përpara. Është kërkuar dikon 50 ditë kapital fillestar 25.000 euro tjera. Të gjitha këto procedura janë largu bile. Ne kemi filluar dhe regjistrimin online të kompanive. Tek një mandej një indikator tjetër për të cilin ne si ministri jemi përgjegjës, për shembull, jemi të rënditur në pozitën e tek mbrojtja e investitorëve të vegjël, jemi në pozitën e 63. Këtu ne kemi ndru këtë vit ligjin për shoqëri tregtare, sepse me versionin e ri të vjetër të ligjit, faktikisht të drejta e investitorëve të vegjël nuk kanë qenë të mbrojtura. Gjithmonë është lanë investitorëve të mëdhej, aty që kanë shumicën e aksioneve që të vendosin për të ardhmen e kompanisë, e kemi adresu këtë çështje. Mirë, po çka do të thotë kjo? Tash, ne kemi ndryshu ligjin, ligji do të shkon në qeveri shumë shpejt edhe me vunë në kuvend. Banka botërore e merë si progres nëse ligji aprovohet në kuvend dëri me 31 maj të këti viti. Po. Mirë po, efektet e ligjit ndihen shumë a vunë. Po, dhe më thonë, kur e pyt biznesin, se si është mbrojtja, ai duhet me përjetu atë efekt juridik në mënyrë që ai të përgjigjet pozitivisht. Tash, në disa vitin e kalum ka pasur mjaft progres të Ministria e Financave, qoftë të tregtia për te i kusirve. Kus ka pasur progres? Edhe e kus ka pasur progres të mirë ose hesh? Për shambull. Ne, po më interesën... Kemi pasur, do më thonë, progres për shambull të marja kredive prapë është Ministria e Financave dhe është Banka Qendrore e Kosovës. Për shembull, kemi problematike që jemi të rënditur jo mirë tek sigurimi i lejeve ndërtimore, që janë nivellet komunale, kërgjegjësit kryesorë. Dhe më thonë, pavarësisht se kjo është një prioritet, është Ministria Planifikimit Hapsinor, mirë po, këto përgjegjësia kryesore jo bie komunave, dhe këto disa komuna janë më të leta në këto procedura, disa të tjera, dhe më thonë, janë pak më të fështira. Po tani këtu i kemi të gjithë indikatorët, është normalisht një problem, është sigurimi energjisë elektrike, biznesët... Po, cilat një më dalëm edhe të problemet ankesat, cilat jenë ankesat kryesore, shpeshe përmen energjia dhe shumë gjërat, cilat jenë ato që një biznes i ka problemet Kosovë, që ankohet, që ka të lashe faktikisht dhe kështeti jonë duhet të regulloj këtë? Unë them të drejtën janë të pak të ankesat të cilat sot bizneset i kanë ose mund t'i kenë karshi institucioneve. Bizneset sot vinë me ankesa se pse ne nuk kemi subvencione dhe pse ne nuk kemi grante. Ne nuk i kemi këto, ne nuk i kemi si ministri, kemi pasur në vitin 2014 një projekt i cili është ekzekutu gjatë vitit 2015, ku Ministria e Tregtisë dhe Industrisë në bashkëpunim me zyrën e BE-s, e ka pas një projekt për 4 milion eurove të granteve që 36 ndërmarje kanë përfitu. Është shumë e vërtet, shumë i suksesshëm, gjitha ato ndërmarje sot po performojnë mirë, kanë ngrit numrin e punëtorëve, kapacitetet prodhuese, cilësinë e prodhimit, disa prej tyre po eksportojnë. Kishme qenë mirë që na me pas grante dhe subvencione, po buxheti është i limituar.
Edhe për me dhanë grante dhe subvencione, neve duhet ngrisim taksat, sepse buxheti në fund të fundit mbushet nga taksat. Do më thanë, ne duhet ta ngarkojmë një kategori të bizneseve në mënyrë që ta ndihmojmë dika tjetër dhe ne nuk e kemi sot. Ne nuk kemi ankesat të tipit të, do të thosha, të mbështetjes institucionale se qeveria flasim për ministre ekzekutimi kontrata energjinë e përmend a më thoni që to cilat janë problemet kryesore tek energjia elektrike për shembull situata ju e dini që është më e mirë se para disa viteve do të thonë e kemi kalu, na kemi kalu në përperjuda ku rryma ka qenë 4 orë me rrym dhe kemi pasur 4 orë pa rrym e tjera edhe pse ka paskohet dimnit ankesa tani ka, definitivisht edhe këto shkëputjet tani edhe pse të rralla të energjisë elektrike ndërprerjet janë shumë të kushtueshme për bizneset produse edhe kjo është një problem që ato e shprehin sepse ka raste kur dhe më thonë ndërprerja energjisë elektrike bëhet pa paralajmërim edhe i kushton sepse ka komplet një shtrejtimi i rrymës. Çka është problemi i rrymës tjetër? Mandej tek energjia elektrike, më lejoni t'ju them që ne kemi ngritur çështje në kuadër të Këshillit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik, çështje të ngritura këtu edhe vet nga ne si sekretariati i Këshillit Kombëtar për Zhvillim. Për shembull, po edhe nga asociacionet e biznesit. Është çështja e maksigrafit, është një pajisje e cila mat maksimumin. Përpara kjo ka qenë, domethënë, sistemin e kaluar. Kompanisë i është dashur, i duhet edhe sot me parashiku se çfarë shumë të energjisë, do më thonë, cila është sasia energjisë elektrike që përdoret nga ndërmarrët në mënyrë që ata me pas një furnizim, do më thonë, mjaftushëm. Mirë po kjo në një farë forme, penalizon ndërmarrët të cilët nuk e shfrytëzojnë energjinë elektrike në mënyrë konsistente, nuk e kanë një vëllim të njëjtë të përdorimit të makinerisë, po faktikisht ata kanë fluktuime, sepse disa prej dhe kompanive punojnë... Dhe i regjistruat me e larta. I regjistruat me e larta. Dhe më thonë, këtë qështje e kemi adresu të zyra regulatorit energjisë dhe të kecë dhe presim që në fakt kjo të adresuat shumë sërizisht. Jo vetëm në Këshill Kombëtar për Zhvillim Ekonomik, unë kam dërgu edhe letër, dhe më thonë, komisionit parlamentar, që është përgjegjës, me qenë se zyra regulatorit energjisë i raporton. E kemi qështjen e tarifave, dhe më thonë, është një diferencë të çmimit në mes të energjisë elektrike që paguajnë bizneset dhe ekonomive familjare. Ekonomit familjare paguajnë energjinë elektrike pak më lirë, që nën kupton këto bizneset kërkojnë që në fakt energjinë elektrike ta paguajnë të gjithë njëjtë. Mandej është çështja e tarifave verdimën, prap edhe këto bizneset thonë që ne të njëjtën sasi e përdorim, se kjo ngritja e tarifave gjatë dimnit bëhet me qëllim që njerëzit mos e përdorin, domethënë është si mas kufizuese në mënyrë që qytetarët mos e përdorin energjinë elektrike për ngrohje, po të përdorin burimet e tjera të energjisë për të ngrohur. Ndërkohë që unë besoj që është një kërkesë mjaft e arsyeshme e bizneseve, ato përdorin nëse je biznes prodhues e përdor energjinë si dimrit dhe si verës, dhe pse duhet ta paguash dimrit më shtrejt se sa verës. Janë këto, ne për shkak presionit, na për shkak presionit që e kemi bë vitin e kaluar 8% janë ul faturat energjisë elektrike. Tani zyra regulatorit energjisë po përgatit tarifat e reja, besoj që del me tarifat e reja brenda prillit, du më thonë, deri diku ka muaj prill, ne i kemi ngritur të gjitha çështjet dhe ata i kanë edhe me shkrim, kanë qenë tëftuar në Këshillin Kombëtar, kemi pasur edhe takime të përbashkëta, mbështetim plotësisht, mbështet edhe kryeministri i Kosovës, zoti Mustafa, du më thonë, këtë kërkesë të bizneseve. Problemi tjetër është problemi i kontratave. Problem të ekzekutimi i kontratave, në fakt edhe aty, dhe me thonë, të ekzekutimi në renditeme si pas raportit të bankës botnore të zbatimi kontratave në pozitën e 4-4, zgjidhja e falimentimit ka qenë një problem dhe aty nuk kemi rangu shumë mirë. Ministria Tregtisë dhe Industrisë vitin e kalume ka bën ligjin, për na kemi qenë sponsorizus i ligjit e falimentimit. Ministria Drejtësisë është ajo e cila e zbaton ligjin. E kemi pas një ligjin fuqit e falimentimit e cilin fakt në praktik ka qeni pa implementushëm. Tani kemi marrë informata që Ministria Drejtësisë ka përfundu edhe legislacionin sekundar dhe në fakt në bizneset edhe mund shkojnë edhe dhe më thonë në mënyrë vullnetare për qëllimet e tyra që ato t'ju hynë procedurave të falimentimit e cila ka qenë punë shumë e komplikume. Të zbatimi i kontratave, ju e dini që pikërisht edhe kjo ka dalë nga mbledhjet e Këshillit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik si kërkesë dhe ne kemi sot divizione për kontestet biznesore në kuadër të gjykatës themelore të Prishtinës. Tani ju dini që problemi në gjykata është me ato lanë të shumta, po si qeveri jemi angazhuar që në fakt ofrojmë të gjitha
resurset e nevojshme gjyqësore në mënyrë që një herë për gjithmonë ne të adresojmë të gjitha këto lëndë të grumbullume. Shkojmë pak më shkurt se kam shumë pyetje për juve. E përmendët ju Kecin dhe deri ku ka shkuar hetimet për njerëzore të rrymës? Keni ndonjë informatë? Tani t'ju them të drejtë, nuk është që kemi informata, procesi po vazhdon, nuk kemi marrë informata prej gjyqësorit. Situata është e njëjtë, domethënë faktikisht njësor të tillë, ma nuk është që instalohen. Tash na kemi marrë. Po jam edhe 20.000 janë në e përmendur para ato, dy javëve. Ato që janë të instaluar, janë të instaluar dhe pa një vendim, domethënë të gjykatës, ne në fakt nuk mund të ndryhim. Ju përmendët shumë punë. Por është një problem, që eksporti me importin dallon shumë. Mbylljet e bizneseve kemi të shpeshta, shumë ta mbrana një viti. Sa biznese mbyllen, sa hapen, eksporti dhe importi, këto janë. Faleminderit shumë që hapet temën e shurjes së bizneseve. Në fakt, unë kam këtu një analizë, edhe kam dhëna shumë kredibile. Dhënat i keni prej agjencisë së cila merret me këtë? Jo, nuk i kem, jo. Nuk janë dhënat prej agjencionit ton, janë dhënat, domethënë, janë dhëna prej biznes, prej databazave evropiane, ku të regojnë që për shambull... Qka thonë? Derisa në Kosovë, vitin e kalumë, janë shu 22% e numrit të bizneseve të regjistrume. Dhe më thamë, për krejt numrit, janë regjistru 10.500, janë shu 2.300, dhe më thamë 22%. Në Maltëzi, dhe më thamë, përqindja shurjes e bizneseve 72%, në Maqedoni është 63%, në Serbi është 84%, Kroacia e ka 125%, ma shumë biznese shuhen, se sa regjistruhen, Slovenia e ka 126%, ma shumë biznese shuhen, se sa regjistruhen. Tani dhe gjoni, para disa ditve ju e patë që Foundation Heritage e shpalli Kosovën si në faktet dyta në rajon sa i përket economic freedom ose liris ekonomike. Dhe më thonë, ne jem një vend ku edhe për shkak të lehtësimit të procedurave që kemi bë, gjithë se cili ka të drejtë që pasonin, asetet e veta, dijen e vetë ta shfrytëzojnë në mënyrën se si ai ka dëshirë. Dhe më thonë, është shumë letë sot që gjithë se cili të merret me biznes. Edhe kur nuk ka, dhe më thonë, kur farë kriterëve, normalisht që keni numër shumë atë madhë të bizneseve të cilat dëshirojnë i hynë asaj avanturë dhe disa prej tyre nuk janë të suksesshme, po në rajon edhe në disa vendet të cilat janë në rajon që ndrojmë as mirë, të mirë, po edhe në krahasim me disa vendet të cilat janë antarë të BE-së në që ndrojmë as mirë. Sa ka pas investime në Kosovë në vitin 2016 dhe ku janë investuar më shumë? Na e kemi mri. Ne i kemi dhënat deri në tetor të vitit 2016, deri në fund të tetorit, është 208 milion. Do më thonë, ka rënje ministre? Ka rënje. Vitin e kaluar, në vitin 2015, kemi pasur 324 milion. Ishte një ngritje shumë, do të thosha, esenciale, e dukshme nga ajo e vitit 2014, ku kishim vetëm 151 milion. Ambienti i biznesit është përmirësu, këtë nuk e kemi thonë vetëm ne, ka thonë komuniteti i biznesit, e kanë thonë raportet në ndërkombëtare, ajo që kanë ndiku në rënjen e investimeve tuaja, definitivisht ka qenë situata politike. Dhe shiqoni për rreth, të gjitha vendet të cilat kanë kriza politike të brendshme, ose të jashtme, do më thonë në mënyrë drastike kanë rënje. Vetëm korrupsioni ka bot vetëm. Rënje të investimeve. Nuk mund të thonë vetëm politika. Është edhe korrupsioni, sepse rangohemi, shpesh janë ranguar me Sudanin e me këtu. Ne nuk them që s'ka përmirësime, të kuptohemi. Absolutisht ka pas përmirësime, unë mendoj që ka pas përmirësime. Dhe sot, po besoj që aqë shumë, se cili teknologjia ja ka kriju mundësin që se cili qytetari Kosovës të ketë mundësi të luftoj korupcionin. Dhe besoni që për çdo ankesë ne definitivisht kemë bë thirrje qytetarëve të Kosovës që nëse ju mendoni që ju bëhet e pa drejta, ju lutëm ofroni fakte, dhe sot absolutisht nuk është vështirë të ofruen fakte. Gjithë ata që po dojnë, po e fotografojnë paratë cilat po javjapi njerëzve dhe ne brenda 24 orëve s'po i kemi ata njerëz ma në institucione. Mirë po thuhet që e ke administratën e korruptume dhe nuk e thamë ashtu. Nuk e thamë, por nuk jemi mirë. Po e them në përgjësi. Tani dhe gjona jemi, ju e përmendit ma herët edhe të më thonë dalimet në mes të eksportit dhe importit.
Ne asnjëherë nuk duhet harrojmë që kemi fillu si vend pas luftës, kemi fillu prej zero. Ne për 10 vite me radhë, gjatë viteve 90-ta, kemi qenë në një komë ekonomike. Pajtuemi 18 vjetë u bonë. Janë bo 18 vjetë, vjet, janë bo ministre. Në qofë se startin, se cilit do vend që kishme e pas startin 100% import, pa. E ka te për problem, dhe më thonë që të kaloj nga importin e eksport. Afarista tonë, e kanë shumë atletë dhe e kanë pas më atletë dhe me politikat fiskale të drejtanishme që të merren me tregti, sesa me prodhim. Prodhimi është gjithmonë më sfidues. Mirë, po unë po besoj që sot edhe me ndryshimet e politikave fiskale që i ka bërë Ministria e Financave, ne definitivisht e kemi kriju një ambient shumë të favorshëm. Të paktën i kemi vënë në pozitë të barabartë tregtarët me prodhuesit sepse më herët nuk kanë qenë. Nëse ke importuar prej CEFTA-s, automatikisht. Sa është eksporti dhe importi, ministre, për këtë 2016? Sa është? Nuk i kemi shifrat përfundimtare, por domethënë bilanci është negativ, vazhdon me qenë i tillë. Kemi pak përmirësime, kemi rritjet e eksportit dhe importit, domethënë brenda bashkisë evropiane për shkak të nënshkrimit mesas, i cili po zbatohet mirë, do thosha edhe në aspektin e kushteve. Do të flasim për informalitetin, por shkojmë në blok marketingu dhe themi prapë në studio ku do të flasim tash për ministrinë, për inspektoratët, për performancën e tyre dhe për shumë gjëra tjera. Shkojmë në një blok të marketingut dhe kthehemi prapë në studio. Pas një bloku të marketingut kthehemi në studio ku jemi duke biseduar për ekonominë e Kosovës. Jemi duke biseduar për Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë se çka është duke punuar për të zhvilluar ekonominë e vendit. Informaliteti. Flasim pak për informalitetin në Kosovë. Si e kemi gjendën, ministre? Po besoj që gjendja është shumë më e mirë se çka qenë. Nuk ka dhënat e sakta, Ministria e Financave është duke matë informalitetin. Besoj që brenda diku një muaj ose eventualisht deri ka fillimi i prillit, aty gjysma e prillit, ne do e kemi një raport përfundimtar i cili në kuadrë të metodologjisë të cilin e matin edhe vendet tjera, do e kemi edhe një raport. Mirë po, ajo qëfar ne kemi marë si dhona nga Ministria e Financave dhe dëgjojmë, dhe me thonë, dhonat e Ministrisë Financave, vetë Ministrit, është që informaliteti ka rëtë dukshëm. Për shembul, na e dim që të hyrat janë rritë dikun për 16, respektivisht 12% të ATK-së dhe të doganave, sidomos të ATK-së, edhe për diri sa na kemi pas një rritje ekonomike prej 4.1%. Edhe kjo në nënkupton që kemi ma shumë biznesit të fiskalizume të cilat po i raportuin të hyrat e tyre. Ju dini që ka pas është bo zimi administrativ qysh në fillim të mandatit, është bo liberalizimi i kompanive të cilat kanë furnizu me arka fiskale. Kemi pasur projektin e mbledhjes e kuponëve të TVSH-s në kuadrë të administratës tatimore, projekti Ministrisë Financave, cili besoj që ka qenë shumë i sukseshëm, janë disa miliona TVSH-s që janë këthy qytetarëve dhe sot në fakt na jemi konsumatorë çdo ditë dhe vrejmë që pothuajse gjithë secili qytetar sot nuk del nga dyqanët pa marrë kuponin fiskal, është ngrit një vetdije plotë, keni pa kemi edhe gjithashtu shkresat edhe shpalljet edhe në për restorane, lokale të ndryshme që nëse nuk shërbeheni me kupon fiskal atëherë mund edhe të mos paguani. Besoj që ka pas një efekt. Ajo çfarë në fakt është pozitive është që edhe bizneset kanë fillu ta luftojnë informalitetin. Duke e lajmëru, do të thëtë se duke i bo konkurencë të pandershme, e lajmëru në apërsi? Në fakt, jo duke e lajmëru, po duke më spranu që të bojnë transakcione me bizneset të cilat punojnë pa letra. Sot, një biznes, nëse punon informalisht, aja edhe kur i shet dikuj, kërkan që t'i shes pa dokumenta, pa e deklaru, po në njëjtën kohë edhe kur blen diçka, nga një biznes. Bizneset duke e pa këtë si rrezik, sepse automatikisht po ju bën konkurencë, kanë fillu që, dhe më thonë, të mos punojnë në operaturët të cilët po bajnë një gjatë të tilë. Ju dini na kemi edhe Ministria e Financave në fakt në pakon e refiskale, në pakon një, pa të futë edhe tatimin e mbajtjes në burim për grumbullusit, për fermerët. Logaritët që diku në sektorin e bujtësis ne kemi pak ma shumë informalitet. Kjo në fakt nuk është edhe informalitet, do të thosha, po është një sektor ku është pak problematike që ta masim, do më thonë, edhe ta tatuim. Për shkak se ju e dini që janë një numër shumë i madhë sot i qytetarëve të Kosovës të cilët jetojnë zonat rurale dhe miren me aktivitete bujtësore. Këta nuk janë të regjistru ma si të punësum. Në vendet të fëqinje, ne njerëzit të cilët punojnë në firmat e tyre i kemi të regjistru
dhe më thanë si personat e punësum. Janë dikon rrëth 250.000 banor që logaritet që merën me aktivitete, dhe më thanë, bujqësore, e që do të benin gjithsej të 10 vendet regulltat e punës. Mirë po, po punojmë në këtë drejtim që në fakt edhe ky sektor të formalizohet, po gjithsesi nuk do me thonë që është i dëmshëm për shkak se ne po e mbështetim sektorin e bujqësisë si qeveri. Edhe kur ta rrinë në një stat, besoj që patjetër do të kjo po bëhet edhe përmes grantë, dhënjes së granteve, subvencioneve, ata patjetër duhet të regjistrohen me numrin e NIF-it në mënyrë që të mund të përfitojnë edhe nga skemat shumë gjeneroze dhe shumë, dhe me thonë se që i ka Ministria e Bujqësisë. Këthemi të kanë kesat, Ministre, ndaj Ministrisë me vitet të tëra, edhe ju keni suspenduar, larguar njerëz, ka pas korupcion, jënë. Këthemi pak të kë, shkojmë të kë rosti zënjës sekretarës që ishte me heret. Ka qenë një vendim i këshillit pavarë në bikëshyrë se ajo të këthejet. Ju tash paguën dy sekretarë nëse zgaboj në këtë ministri. Çka po bëhet aty? Shiqani, dhe më thonë, para së gjithash na duhet ta dim që Ministria e Tregtisë dhe Industrisë nuk ekziston aty as për Hykmet e Bajramin, dhe as për një sekretar të caktum, as për një kryeshef dhe as për një drejtar. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka një mision që t'ju shërbej bizneseve përmes 7 agjencioneve të saj dhe 8 departamenteve që i ka. So ma shkurt se edhe për ta do të flasim këtë. Është e vërtet, është një këshill i vendimit, një vendim i këshillit pavarë mbi këqësht për këthimin. Unë nuk e kam zbatu për shkak se e kam kundërshtu, unë e kam apelu, kam qënë gjykat vendimin e këshillit pavarë mbi këqësht, se mandej ka edhe një vendim gjykatës. Nga njerë, ne kemi drejtë dhe kemi marrë të gjitha hapat për të anku. Dy inspektorët ju kom pas në zonë në flagrancë me korupcion dhe janë dënuar me 7 muaj burg para një viti. Dhe janë të suspendum si pas ligjit ditën, kur ne kemi marrë informatën prej organeve kompetente, që ata janë zonë, po atë ditë ata janë suspendu. Dhe nuk ka asë një zyrtarët ministrisë për cilin na e dim që ka hetime, kemi informacion edhe a i punon. Momentin kur ne kemi informatën, zyrtare që, dhe më thonë, dikush është duke u hetu, atëhere hapen, dhe më thonë, hetimet, zyrtarisht në dajti, ne, si pas ligjit për shërbim civil, automatikisht ne suspendojmë. Në këthemi pak të kë, e keni avancuar një zyrtar, nëse zgaboj nga zyrtari në drejtar, dikun për rezerva shtetnore, për shërbim civil, jo, jeni në djeni për këtë, dhe është diçka shef, që ka përdi, edhe kjo është ankes. Absolutisht nuk është e vërtit, që kemi asë një avancim ministrinë. Nga zyrtari në drejtar të rezerva, apo shef, apo që ka përdi jene? Absolutisht, dhe më thonë kjo nuk është e vërtit. Nuk ka shku nga zyrtare? Nuk ka zyrtar, i cili, dhe më thonë, ndëgjani një departamentin e rezervave shtetrore, e kemi bo transferin, dhe më thonë, kemi marë një drejtar, drejtorin ligjor, nga Ministria e Administrimit Pushtetit. A dhe thëtë nuk ka qenë zyrtarë? Ka qenë drejtarë dhe ka ardhë është si drejtarë, baraz lefshëm. Na kem të drejtë dhe më thonë të transferit të drejtorit prej një ministrie në ministri tjetër. Dhe thëtë a i nuk ka qenë zyrtarë, por drejtarë ka qenë në pozitën edhe. A i ka qenë drejtarë edhe ta është dhe më thonë ka ardhë nga ministria tjetër edhe është bo ushtrus dhe tyre i pozitës se drejtorit të rezervat shtetrore. Mandej, ma vonë, atë kemi caktu si ushtrus dhe tyre të sekretarit, dhe ai sot lunë rolin e ushtrusit të tyre si sekretarit. Jo sekretarit, jo për sekretarit. Po, dhe më thonë, është i njëti personi cili është ardhë nga pozita e drejtorit nga një ministri tjetër. Tjetër, jo për sekretarit. Edhe sekretarit ministre, pasi e përmendit, i ka kaluar mbi 3 muaj. Pse duhet jetë ushtrus dhe tyre dhe nuk e bëni sekretar, pa e mbani ushtrus dhe tyre, është një farlej shkelje dhe kjo? Sepse kemi një procedur gjysore ndaj ish sekretarës, dheri sa jo të kryhet. Pajton, po se tash nuk e kisha rrë. Po të gjitha, ne kemi disa pozitat e ushtruzve të detyrave, të gjitha i kemi si pas ligjit dhe si pas procedurave. Do të nuk e keni shkel ju ligjin, sepse keni pas bërtitur shumë këtu, tuk e thënë se nuk do të ketë asnje. Absolutisht asnje, po të regoj saj përket kësajna që raporti auditorit për vitin 2015 e rëndit Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë si një ndër 3 institucionet e nivellit qëndror që ka raportin më të mirë të auditorit. Ne kemi arritur... Kesh për të që ditur, sepse hajni gjithmonë në përministri ka ndollë. Vesh, ju mirë që pas... Për cilat hajni e ke fjallën? Po, në përministri tjera.
Gjithë më shki legjoj ka auditori në për tendera, në për... Unë për tregoj që dëmë thonë... A keni pas ju tendera dhe këto problemet? Qëka ju ka thonë auditori për vitin 2016-2015? Ne, për vitin 2016 endë nuk e kemi raportin, për tregoj që për vitin 2015 është raportin maj mirë, auditori që Ministria Tretizë dhe Industrisë ka marë ndër njëherë shumë seriosisht i kemi marë të gjithat gjeturat e auditorit, dhe i kemi adresu. Ne jemi institucioni që mas pak ti kemi pas të punësum me kontrata mbi vepër dhe kjo ka qenë të agencioni për marka tregtare, sepse kemi marrë atë agencion me 28.000 aplikacione lënë të pashqyrtume. Dhe sot na kemi arritur që në fakt të adresojmë brenda 3 muajve aplikacionet të cilat vinë atë agencion. Ministre, kam një pyetje, pse nuk po operon kompania e kalibrimit të pajisjeve, pse nuk po licencohet kompani tjetër, pse po zvarritet fillimi kësaj procedure? Kalibrimit të cilat pajisje? Nuk e di, vetë si pyetje më ka ardhur në Facebook, se pyetje e bëra publike, thash do ta kem ministrën, dhe më dërguan gjithçka, lloj pyetje. Ne bëjmë verifikimin e pajisjeve. Po. Agjencioni Meteorologjisë, domethënë, bën verifikimin. Me gjas mos është edhe parat ndoshta. Tash, domethënë, për pajisje të ndryshme, tash nuk e di për cilat pajisje. Po. Nuk e kam. Është dashur që ta kem, domethënë, pyetjen se për cilat pajisje. Nuk e kam vetëm. Tjetra është ta kemi edhe një diçka të qartë. Domethënë, ne si ministri, e cila jemi e obliguar me zbatu ligjin e konformitetit. Po. Atëre, jemi të obligum që me bo verifikimin e disa pajisjeve të ndryshme. Në momentet kur na nuk kemi kapacitetet brendshme, atëre autorizojmë operatorët jashtëm për t'i kry këto punë. Edhe shpesh herë kompanitë kanë marrë këto që ministria pat kapacitet duhet me adhon autorizimin, dikush duhet me bo biznes me kompetencën e ministrisë. Ministria autorizon kompania atëherë kur nuk mundet me i kry punë vetë, po në qoftë se ka bazë ligjore, edhe ka kapacitete brenda për brenda, atëherë ne nuk japim autorizim. Për shembull, na kemi pas shumë kritika se pse s'po autorizojmë një trup për me bo kalibrimin e pikave të qitjes. Do të thonë për mëmata është litri i litër. Na kemi bo vetë. Vitin e kaluar, do të thonë gjatë mandatit tim, se çdo vit bëhet verifikimi, quhet verifikim ose bashkëdarim, quhet në gjuhën popullore, i dorëzave të qitjes. Mas 6 vite. A vjedhen naftorët? Mas 6... Si kena sëd? A është litri liter, ministre? Ne e kemë për obligim. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka për obligim që njëherë në vit me bo, dhe më thonë, ka verifikimin e këture pajisjeve. Pas 6 viteve, për 6 vite radhazi, ministria nuk ka bo verifikim të tilë. Ne e kemi bo dhe sot gjdo pajisje e kemi, dhe më thonë, mrena a fatit e skadin. Për naft, dhe ta kemi tash 5 minuta dhe të losëm se... Kam ankesa ju e dini edhe me kënde si e tek, me vitet të tëra keni pas këto kundërshtimet. A jeni në djeni që janë lejuar nga MTI dhe paguar shpenzime rrëth 30.000 euro për udhëtime jashtë vendit, zyrtarë që kanë pozita që fare nuk ka nevojë të kenë trajnime apo seminare jashtë vendit? Jo, s'është e vërtit. Auditori i brendshëm dhe zyrtarëve të qapodijunit financa. Kur dje se trajnime të ty lambon nga Ministria Financa? Absolutisht nuk është e vërtet kjo. Na nuk quajmë persona në trajnime, asë një trajnim na nuk e kemi boja shtetit. Ne kemi pasur një projekt, është quajtë Televizia e Lire Mallrave, financuar nga Bashkësia Evropiane. Të gjitha trajnimet janë paguën nga projektet. Na trajnime quajmë punëtorët vetëm atëherë kur i kemë, do më thonë, pagume dhe fatmirësisht e kemë këtë mbështetje në donatorëve, sepse ka fusha specifike, akreditimi, standardizimi, metrologjia, kërkojnë profile aq specifike sa që është e pamundshme për me gjetë me rekrutu në tregun e punës. Na për shembull kemi pas fytyrë të ngushta pikërisht një sort elektrik për shkak se ne qysh nga viti 2013, domethënë ai rasti kur ka ndodhi orave, mandej kemi pas hapje zyrtare të hetimeve dhe kemi suspenduar zyrtarët. Projekti i ka marr, i ka punsu disa persona, i ka trajnu aty gjatë gjithkohës. Ne kemi shpenzime jashtë shtetit për shkak se jemi ministri përgjegjëse për zbatimin e 8 kapitujve të marrëveshjes së stabilizimit asociimit. Kemi një sër marrëveshjeve tregtare që na duhet me kontaktu me njerëz. Agjencioni Kiesa ka organizu vitin e kaluar 5 forume ekonomike, ka organizu 17 panajire jashtë vendit. Na kemi dërgu kompanija dhe normalisht kompanit i kemi shoqëru, sepse është dasht me i pagu, do më thonë, është dasht me i bo takimet B2B me qenë në shëqërimin e tyre. Si rezultati që ty në panajireve, kanë marë pjesë 180 kompani, janë në nënshkru mbi 40 kontrata, të 10 të tjera janë në negociem e siper, do më thonë, kanë do dhe ekspert, janë kryu relacionet tregtare me vendet ndërkomtare. Edhe këtu normalisht, po nuk, asë njëherë nuk kemi aprovu trajnime jashtë vendit
Auditori absolutisht nuk ka qenë pranë. Jo, unë pyta, sepse këtu e në ankesa, ta është disa e në vërteta, disa e në pavërteta. Por ju duhet të nga të regoni. E po ta dhe një pyytje, një ankesë. A ka raste kur inspektorati tregut të kalon kompetencat e përcaktuar analizë si për shemb dalja e importit për afër 2 muaj të kapakëve të burrëve të plastikës për turshi. Fillimisht kjo është kompetenca e Agjencisë së Ushqimit, por gjithashtu ndalja është bërë pas një bazë ligjore dhe pas kalimit të sezonit të turshive u revokua vendimi për ndalim të importit. A çka ka ndodhur? Jo, absolut. Kjo ka qenë komplet në kuadër të na kem në kuadër të inspektoratit. Na e kemë, dhe më thonë, një divizion i cili merret edhe me kontrolin e madrave që quhen të rrezikshme. Po. E ke parasysh edhe është divizioni në kuadrët e inspektoratit. Na e kemi pas një ankesë që kapak të burëve, kapak të zi, të burëve të rrshis, janë kancerogen. Po. Edhe normalisht është dashur, kemi pas edhe analiza, dhe më thonë, nga fala ankuse, mande kemi marë, jemi detyru me ndalim portin, edhe e kemi marrë analizën, e kemi bo, ka dalë analiza mirë dhe e kemi lëshu. Nuk ka qenë jashtë kompetenca të inspektoratit. Ministre, ka qenë komplet në kuadrët e kompetencave. Ministre, nafta është shumë e keqe, nafta hynë në Kosovë, nafta e keqe. Këtë e kanë thënë edhe kompanitë e mërën me servisimin automjeteve dhe qytetarët po ankuen. Qka po bëhet, ministre, pra nuk është situata në regullë? Tani, kompanitë që merren me servisimin e automjeteve, ato nuk mujnë me thonë që na i kemi pjesë të këqija. Edhe po vetëm se unë mendoj se të gjithë po e dim, që nuk është nafta cilësore. Unë po tregoj që ne kemi arritur që në kuadër të programit për monitorim të brendshëm, kemi numrin më të madh të mostrave të vitin e kaluar. Një përqindje shumë e vogël ka dalë jo konform dhe gjitha 7% e këtyre mostrave kanë dalë jo konform, prej dikun 600 sosh. Ne kemi arritur gjithashtu që të pajisim me dy pajisje laborator në kuadrë të Ministrisë të Tregtisë dhe Industrisë, si që dini me udhëzimin administrativ, i cili ka hynë fuqi para një jave, në fakt një jave dhe dite, ne kemi kalu kompetencën e trupave inspektuese, konform ligjit për konformitetin, konform ligjit naftës dhe konform kodit doganore, kemi kalu këtë kompetencë të doganat e Kosovës, sepse është një kompetencë e cila gjithëherë ku ataku doganave, mirë po legislacioni sekundar, udhëzimi administrativ që ka qenë në fuqi Ministrinë e Tregtisë dhe i ka autorizu këto trupa, ka qenë, dhe më thonë, jo në përputhje me ligjin. I kanë 60 ditë doganat e Kosovës në mënyrë që të pajisen, dhe më thonë, edhe trajnojnë stafin edhe të merren me këtë. Ata bojnë verifikimin e dokumentacionit edhe për maldrat të tjera, është komplet si pas kodit të tyre doganor. Jemi duke bisedu me Ministrinë e Financave që të ndahet një bugjet prej 600.000 dërin e 1 milion euro për blerjen e një laboratori qëndrur, e cili do tjetë në kuadrë të doganës, për do të shfrydzohet nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë për matjen e të gjithë indikatorve të naftës si pas udhëzimit administrativ. Tani ne kemi pasur, unë kam tregu kur jemi taku para një vitit, që e kemi pasur një cikël të, do më thonë, ka qenë një rreth i operatorve privat të cilën në një farë forme e kanë kontrolu njëri tjetrin, mirë po ne si ministri nuk kemi pas mekanizëm për me ditë sa jonë këta duke e kry punën e tyre si shduhet. Edhe t'ju them të drejten, edhe për shkak të percepcionit, edhe për shkak edhe të hetimeve që janë duke u kryu, edhe gjithë shka tjetër ne kemi arë në përfundim që ne duhet me kryu mekanizma që institucionet shtetërore me kry kontrolin. Ne prap do të kemi laborator të autorizume. Tash, bisedojmë, sepse kam ankesa nga shoqatat e naftorëve, ju e dini, këto pyetje i kam direkt, më interesant. A ka qenë edhe gabim ajo para një viti ose dy që u lajmëruan gazetarët edhe pothuajse pikat kontaktuese që do të dilni ti verifikoni? Ajo ka qenë gabim, ka qenë shumë lëshim i madh i kryeinspektorit, ai ka marrë vërejtje për këtë. Ideja ka qenë që na t'i ftojmë gazetarët, që gazetarët me qenë me neve. Se s'po e bëni ministre ju një herë vetë, se s'po e bëni ma shpesh. Që unë po ju tregoj, ne kemi bo ofertë të tilë, ne kemi nënshkru një marveshje, bashkëpunimi me Universitetin e Prishtinës për me bo bashkëpunim në fushën edhe të analizave me profesorat kimis e krejtë. E kemi në plan. Ne kemi shkru marveshje me civikosin, që është rjeti e organizatave të shoqërisë civile. Ne gjithashtu bashkëpunojmë shumë me avokatin e popullit, bashkëpunojmë me agjencionin kundër korrupsionit. Të gjitha këto institucione e kanë të drejtën që me arë Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, me thonë, sot përdoj me dalë në teren, une me
kërku prej inspektorave që ata me përfaqësues të shoqërisë civile me dalë në teren edhe në fakt me caktu pikën e karburantit ku dojnë ata me shku jo ku dojnë kryesa. Ajo ka qenë gabueshme, është sipas atyne është keq kuptu, sepse qëllimi ka qenë që na me iftu disa gazetarë që ata me u bashkangjit inspektorave, po jo me çu deklaratë për media. Dhe në fakt, ftesa kur ka shku si e tillë. Po ftesa është keq përdorur dhe nga mediumet se mandej ajo është publiku. Ajo nuk është. Po vetë nuk do të tregoni për çka po shkoni. Ajo nuk ka shku ftesë që na po dalim nesër në teren. Ftesa ka qenë që kush dëshiron me ardhmë. Dikush ka fol, atë nuk mundet se kush mi ditë. Dëgjoj, domethënë ju ndjehuni i lirë kur do që dani, edhe mediumi juaj, që me ardhmë në ministri, ju me i tregu inspektorave se ku me shku në cilat pika dhe ku me undal, pa e ditë, domethënë absolutisht. Do thotë e kemë atë drejtë. E keni këtë drejtë kur doni urdhënoni ja në ministri. Kjo është pra 5 minuta, asu nuk kam nevojë, asu. Tamone parasysh që ne do të vim pra dhe do dalim terren dhe do të kërkojmë në pikat të cilat ne mendojmë se ka dhe të shkojmë ti monitorojmë. Absolutisht ndjehuni të lirë. Kthehemi tek ankesat e naftore. Është sipas tyre keni deklaruar që analiza do të kushtojë 1200 euro edhe pse ka pas demande nga shoqata naftarëve, se nuk është ky çmim dhe është manipuluar me çmimet e analizave. Absolutisht. Unë nuk e di pse shoqata e naftarëve duhet më marr me çmimet e analizave. Pa. Nuk, do të thon këtë nuk e kam të qartë. Shoqata a është shoqata e naftarëve, a është shoqata e njerëzve që kanë laboratora. Do të thon ashtu i mbrojt të drejtat e laboratorave. Pa. Ashtu i mbrojt të drejtat e naftarëve. Ndëgjoni, si pas uzimit administrativ, ne kemi mbi 10 indikatorë të cilët duhet i masim. Po. Na nëse i masim 2-3 indikatorë, shumë e vërtet që ajo kushton 300 euro, kushton 200 euro. Nëse e matë veç një indikator, ka shumë gjasa që analizën e kryjnë edhe me 100 euro. Mirë po, për ti matë 18 indikatorë, si pas uzimit administrativ, analizat kushtojnë deri në 1200 euro. Ministri, na kemi të regu që e kemë bugjetin e kufizum. Na tash kemi ble pajisje, dhe më thonë mrena Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë, jemi duke u furnizu për momentin me material reciklu, me material, falni, material shpenzus për laboratorët, edhe shumë shpejt do dalim vetë i marim mostrat. Në anën tjetër, tregova që jemi duke bizedu me Ministrinë e Financave, me doganat e Kosovës, që të ndahen rreth 1 milion euro, që shumë shpejt të pajisem me laboratorët. Ne kur e kemi marrë mandatin, rreth 45% e pikave të karburantit në Kosovë kanë qenë pa licenca. Po, e di. Sot, vetëm 7% pikave të karburantit janë pa licenca dhe këto janë raste, ku në shumicën e rasteve janë pruna, të cilat janë nën administrimin e agjencionit të privatizimit. Ne si pas uzimit administrativ kërkuj me pas kontrat 2 vjeqare për me lëshu licencen, Agjencioni privatizimit ende nuk ka arrit me i pajis këta operator me kontrata 2 vjeqare dhe rrjedhimisht kanë ngel pa licenca. Ako naft, na kem, po? Kemi po, shumë shkurt ministre se ne kemi fillu me licensu pikat edhe në komunat veriore. Për herë të parë. Për herë të parë na kemi. Futën sistem? Na i kemi, do më thonë, dikun nëse zgaboj 7 ose 9 pikat e cilat i kemi licensu. E Gazpromi që erdhë ministre në veri, si është tuna? Për Gazpromin, na jem duke punu, do me thonë, qështjet e verivt janë qështjet ndër institucionale, duhet koordinohemi me ministrën për dialog, normalisht me kryeministrin, me zyrën e BE-s, me gjitha kërë institucionale. Qështje serioze është kjo? Të futet një kompani ruse dhe mos të licencohet, mos dhjetë se qka kushte? Ne, në fakt, jemi në procedura për, do me thonë, po koordinohemi, kemi pasu dhe takimit edhe me dokonat e Kosovë. Kemi pas takimet edhe me doganat e Kosovës dhe me gjithë dhe do të merren masa konform ligjit. Na kemi 25 inspektor të cilët punojnë në veri, edhe ata i kanë planet e punës edhe do të punojnë. Ne faktikisht kemi kontaktu, doganat e Kosovës e kanë kontaktu edhe zyrën e BE-s, sa ju përket do më thonë. Sa pun pa janë në veri, ministre? Tash shifrat nuk i di momentalisht, po do më thonë ne i kemi... Për këtë pikave të karburantit sa janë aktive, 7% e tyre janë pa licenca, për hirtë pare thash, kemë fillu, nuk e dija janë 7 apo 9 të cilat, e kemë një plan që dikun, dhe me thonë, në afat 2-3 muj, ne të arrim se qysh me ministre, licenca. Ministre, kam shumë pytje. I kemi, lutem sa më shkurt, pikat e në veri furnizohen prej pikave në jug. Ne tash të kemë një aksion se të kontrollojmë pikat të cilat në jug, që janë të licensume, që po jushesin faktikisht ato nuk kanë të drejtë me jushit karburante pikave të cilat nuk kanë licensa. Këte e thot ligjë, është restriksion i ligjit. Edhe kemi plane konkrete, besoj që kjo... Pasi po fletni se keni kontroluar shumë, sa naftë
keni konfiskuar që nuk është konform norma, parametra? Ne naftën nuk kemi mundësi me konfisku, dhe më thonë, thash ato analizat që kanë dalë, analizat që na i bajmë, e që nuk janë shumë, sepse për shkak edhe të buxhetit kufizumë dhe për shkak se analizat janë të kushtushme, unë kam thonë që e kem rrit në numrin e mostrave, shumë, mirë po analizat nuk kanë dalë tek qia, këto që po e thunë jo që nafta është tepër e keqe tjera. Unë nuk përthëm përthëm të gjithë ministra. Jo, e kemi, unë po tregoj ato se qëfar është si pas analizave. Vesh shkoderin shkup mush automjetin edhe e mush këtu e shem ministra. Për shambull, na e kem sulfurin si pas uzimit administrativ, duhet jetë 10 ppm. Edhe imaginat, këtë e kom pas këtë problematik të ngritur disa herë nga inspektorët, sa ata detyruhen me shqiptu gjoba, kur analizat e qesin sulfurin 11 ppm. E kemi pas krejt 2-3 raste, dhe me thonë ku sulfuri ka qenë në sasi të i kalume. Ka gjoba të cilat janë shqiptu, ka gjoba të cilat janë ekzekutu, edhe në fakt është një numër, dhe me thonë, i rasteve të cilat janë në gjykata. Ne me ligjin e ri të cilin do të bëjmë, edhe bëjmë shumë shpesh, shumë shpejt, kemi kërku ekspertizë dhe na vinë do eksperta nga zyra e BE-s për të na ndihmuar. Ministre, e kam shumë shkoj me... E kemi vendosë, dhe me thonë, marrjen e licencave në rast, që nafta del jo konform. Tash duhet të përcaktojmë parametrat, se sa jo cilësore duhet jetë nafta, në mënyrë të lehtë që ta konfiskojmë letë. Vetëm merët bëja dhe balkoni. Se na, dhe e kemë, dhe më thonë, konfiskimin e të karburanteve kemi pak të vështirë, sepse si institucione nuk është që kemi deponim që ku ta... E këtë duhet të mendoni për antarën. Po pikërështë e kemi mendu me konfiskim të licinësave. Me nga 20 sekunda për gjithë, pajisjen e blerë për detektimin e sulfurit në naftë nuk është konform specifikave të uzimit administrativ dhe 2017, e asë detektimi sulfurit nga këtë pajisje është nga 30 ppm, derisa vlera e luar maksimale është 10 ppm. Nuk është e vërtit, është... këtë pytje po e di dhe kush e ka bo, e ka bo laboratori i autorizu. Nuk e di kush e ka bo, ta shone. Sepse na, në do më thonë, momentin kure kemi bleni pajisjet e tilë, ajo në nënkuptan që na nuk do të kemi nevoj për me shku me bo analiza me para. Nuk është e vërtet, këto muni me ardhë dhe ju si gazetar, hullim tus, edhe na muni me au dokumentu këtë. E kemi pas këtë ankes, jemi ullje, kemi shqytu, kemi marrë edhe ekspertizen, interpretimin nga furnizusi dhe gjithë shka është në rrejnë. Këthemi tash të kontrolit cilësis. Gjatë importit, përflitet që dikon rrët 2% duhet kontrolohet. Ashtë në regullë kjo apo jo? Është flit në fakt që, si pas statistikave, dhe me thonë 3-3.7% dhe rinë 4% e naftës është kontrolohet. Ndë gjatë trupat inspektuse, edhe pse të vendosura njërën që shkanë qenë me një uzemi cili nuk ka qenë në harmoni me ligjin e naftës, nuk kanë qenë aty për të bo analiza, ato kanë qenë për të bo verifikimin e dokumentacionit, dhe më thonë analizave që i kanë sjellin importusit prej furnizuesve të tyre. Dhe në rast që ata nuk i kanë njoft ato analiza, kanë kërku që me i bo. Dhe më thonë, trupa inspektuse në qofë se i kanë njoft certifikaten e analizave, nuk e ka pas për obligim me bo analiza. Tash, kur kompetenca ka kalu në dogana, dogana edhe për madrat e tjera, e ka sistemin e mostrës. E ka sistemin e mostrës edhe na bashkarisht do të vendosim. Nëse ka nevoj me e kontrolu 10%, nëse kemi nevoj për shambull për një periud kohore, le themi 2 javë, rresht me e kontrolu se cilin autobot që vjen. Në mënyrë që operatorët ekonomik asnjëherë nuk kanë mundi komod. Ata asnjëherë nuk kanë me ditë se kur dogana ka me marë mostrën. Dhe me thonë, ai nuk ndihet komod. Pikat e karburante që shesin gaz i keni leju me punu pa e bo kalibrimin, bashkëdarimin e pajisjeve që 3 vite dhe i keni pajis me licencë. Unë e tregova që pikat e karburantit në Kosovë për 6 vite nuk janë verifiku, për herë të parë në mandat tonin janë verifiku, gjitha kanë verifikim. Dhe pikat e gazit nuk kemi pas pajisje, kemi pas 2 pajisje në defekt, e kemi ble pajisje në rej, ka fillu verifikimi pikave të gazit. Tash procedurat e prokurimit të na pomarën pa ko, me do më tonë gjitha ato, edhe jem duke e kry këtë punë. Ju si shoqata e naftarëve kanë ngritur si shqetësim tek organet kompetente si që është Ministria Tregtisë dhe Industrisë çështjen e cilësisë, licencës dhe dozën e shtuar të sulfurit. Shoqata është shpesh ju kundërshton. Keni mosmarrveshje të mëdha me shoqatës? Unë po besoj që mosmarrveshjet janë të parë syshme për shkak se
Kërkesa e shoqatës është që kontrollimi të bëhet gjatë importit, po dikujt në MTI nuk pikon vend. Në vitin 2016, as 2% nuk është kontrolluar cilësia e nafës në kufi. Kjo është shqetësuese. Ajo çka po kërkon shoqata është që laboratorët caktuar private me ardhmë u vendosin në kufi. Edhe kjo ministri lejon që trupat inspektues vetëm të lexojnë letrat dhe të lëshohet që certifikata konformitetit. Dëgjoj, na kemi hek trupat inspektues. Domethënë tash kjo ankesë shoqatës nuk na nuk kemi pas shkop magjik me hek, do është me analizu legjislacionin. Shoqata nuk mundet tash, nëse po kërkon shoqata në kontrollin kufina shumë shpejt. E thash që brenda këtij viti na do e kemi laboratorin qendror. Po. Mirë po ndodh që shoqatës prap nuk do t'i konvenoj, se shoqata nashta ka pas dëshirë që me i pas laborator të nuk e di. Ako ministri për shembull. Ja për cilë shoqatës këtë që Ministria e Tregtisë dhe Industrisë në bashkëpunim me Ministrinë e Financave shumë shpejt do ta ketë një laborator. Atë standardeve evropiane dhe nafta do të kontrollohet në kufi. Pikërisht sipas kërkesave të tyre. Kthehemi tek problemi, e kemi rastin e autorizimeve ku ne shoqata e naftarëve ka qenë pjesë e komisionit, ku në pjesë të komisionit shpesh kanë përfolur që kanë ndërhyrë kabineti. Për shembull, me autorizu një operator që nuk i plotëson kriteret dhe me çdo kusht kabineti është të vërtetë. Asnjëherë. Do thotë nuk ka. Asnjëherë, absolutisht. Mu më kujtohet një rast i cili ka qenë, ku në fakt, sepse na kemi pas këto trupa... Dhe thot, shoqata që nuk keni komunikim të mirë fill, tha nuk na pranon, nuk na përbëndoj, është i blokuar... Ne e dim, paka shumë, ne edhe unë jam i njoftuar, sepse kemi pas shpesh kundërshtime këtu, po... Dhe gjë, është pak, dhe me thonë, tash na i kemi politika tona të regullimit të tregut të naftës. Na mund me ullë dhe me vendus argumentet tona, po... Nuk mujmë me bisedu nështëta me gjuhën edhe me standartet e tyne. A jam fiskalizuar të gjithë naftetarët, ministre? Është konflikt interesi me i thanë shoqatës që duhesh me qenë në grupë punus për përpilimin e ligjit naftës. Po. Sepse nuk e ditë ashti nëse nafta pëtojnë gjithë që është cilësore. Po. Kush po e bje naftën cilësore në Kosovë? Ajo naftarë që po e bina, po? Po. Kush? Dhe më thonë, import naftës nuk krynë Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Nëse na pasmi percepcionin, për cilin po pajtohni edhe ju, që nafta është jo cilësore, atërë naftën... Jo, nuk është percepcioni, po të regunë e prishet automjede, nuk është, nështë jemi vizme percepcion. E po pytja është kjo për shëgjatën e naftën. Kushe bja, po? Kushe bjenë? Do të të jenë fajtorve. Jo, është konflikt i drejt për drejt, interesit që shëgjata e naftarve me hy edhe me i bon zimet administrative për kontrolin e cilësis, me tregu se cilët janë mekanizmat që duhet me kontrolu cilësin, sepse në fakt ne na përdojmë si institucione me kontrolu pikërisht këta naftarë. Uzimet administrative janë konsultim publik. Në qofë se kanë bazë ligjore, gjitha komentet merën, po na dëshirat e njerëzve nuk mujmë me i marë dhe me i bo pjesë ligjit. E ke parasysh. Une falenderoj shumë që zakonisht gjenë ko dhe bisedojmë dhe je hapur për shumë qështje që disa janë të mira dhe disa nuk janë të mira. Faleminderit shumë, unë po mendoj që është bërë mjaft punë mirë, edhe ajo që kam gëzon është që këtë po e njohin edhe po e din, edhe komuniteti biznesit, gjithë ata që kanë dëshirë me operu ashtu si duhet, në një treg të lirë edhe shumë konkurent, po njihet, më thonë, progresi, përmirësimi, ambientit biznesit, jo vetëm në kuadrët e ministrisime, absolutisht, ambientit biznesit nuk është kompetencë në ministri, është kompetencë e komplet qeverisë dhe nivellit lokal. Kemi bo shumë punë të mira dhe këto ndërkomtarisht po njihen edhe nga komuniteti biznesit, gjithë operatorët ekonomikë së rjallë që. Faleminderit. Faleminderit për ju nga. Shikus e ndërrua, ka që ishte sa përket intervistës me Ministrën e Tregtisë dhe Industrisë, Hikmete Bajrami. Faleminderit për mendje dhe natën e mirë.